Përshëndetje në zonës të klasës së 7. Në këtë prezentim do të njihemi për rezultatet të cilat reciprokisht përja shtohen. Për cilat rezultate themi se reciprokisht përja shtohen. Rezultatet të cilat nuk mund të ndodhe një Themi se janë rezultatet të cilat reciprokisht përja shtohen. Përshemë, nëse hedhim zarin në lojë, nuk mund që një kosisht të bjerë edhe njëshi, edhe dyshi, edhe treshi, edhe katra, edhe pesa, edhe gjasha, pas e dim që zari ka gjash faqë. Mund të bjerë njërë nga këto, prandaj, këto janë rezultatet të cila një, ndodhin një kosisht, nuk mund të ndodhin një kosisht, sisht, prandaj, rezultatet e tila reciprokisht përja shtohë. Të kalojmë tani në një shemë. Në një kuti ka tre topa identik të bardhë dhe katër të të kuqë. Ndjarja që ka ndodhër është nëzjerja e një topi me zgjedhje të rastësishme. Në me thënë të nëzjerim një topi me një zgjedhje të rastësishme, pa mose me parë. Nëna, cakto cilat janë rezultatet e mundshme të kësaj njëndjarje në nëbër, caktoa janë këto rezultate që reciprokisht përjashtohen, dhe në cë cakto gjasën e cila e gjasën e të cilit rezultat të mundshme, se cilit rezultat të mundshme. Në zgjidhje do të kemi. Në na, janë të mundshme dy rezultate. Rezultati A është nëzjerje e topit të bardhë dhe rezultati i njarës bë mund të jetë është nëzirë top i kuq. Pasi kemi dy loje topash, këto mund të kemi, në qëpse marim një me zgjedhjet të rastësishme, mund të marim një top të bardhë, ose të nëzirim një top të, të kuq. Në nëbë, cilat caktoa janë këto rezultate reciprokisht që përja shtohë rezultatet janë reciprokisht që pregështohet, sepse mund të nëziret edhe topi kuq, edhe topi bardhë, me thanë këtu nuk kemi vetëm një mundësi, po kemi, kemi më tepër se një mundësi, pra kemi dy mundësi, pra ndaj të rezultate mund të përjashtohen reciprokisht. Nëndësë, caktojë gjasën e se cilit rezultat të mundëshu. Kishim dy rezultat është në zjerë topi i bardhë. Sa topa të bardhë kishim? Tre topa të bardhë nga gjithsej sej 3 plus 4, 7 topa. Me thënë, gjasat, top gjasat e rezultatit që të nëzjerim top të bardhë janë 3 të shtatët. Me thënë, tre topa të bardhë, tre 7 gjithsej. sej. Gjasa e rezultatit bë, është në zjerë topi kuqë. Topa të kuqë kishim 4, nga gjithsej sej po pashtu 7 topa. Pra ndaj, Rezultati i, i gjasës bë është 4 të 7, të, ose 4 topa të bardhë prej gjithse 7 topa. Kalojmë tani në një shemull tjetër. Drita dëshiron bombone me shije portokalli, por nuk i do të kaltërt. Ajo mund të zgjedh bombone nga qesja A, ose nga qesja D. Ja kemi dy qesena në fotografi. Kemi qesen A me bombona, të kuqë dhe të kaltërt dhe qesja B, po ashtu me më te për bombona se qesja A, që janë po ashtu të njërave të kuqë dhe të kaltërt. Mirë po, drita nuk dëshiron të jenë të kaltërt, por dëshiron që bombonja që duhet të marrë nga qesja A ose B të jetë e, e kuqë. Pra ndaj, ajo mund të zgjithë bombone për qeses A ose B. Do të shojmë cilat janë shanset ose gjasat që të marrë bombone nga qesja A ose nga qesja B. Cilën qese duhet të zgjithë së duhet të së qarojnë për gjigjen. Gjasat në qesen A që të marë, që të marë bombone me shie portokalli, por të kuqë, sepse nuk e do të të kartër, janë 4 të nanta. Pse janë 4 të nanta? Sepse në qesen A kemi gjithë sej që avse i numrojmë janë 9 bombone. kurse për e tyre 4 janë të kuqë. Dë me thërë nga 9 bëmbonet, ajo 4 mundësi i kaqë, të zgjedh bombone të kuqe. Gjasat në qesën B. Po ti numrojmë, bombonet në qesën B janë gjithsej një zetë, kurse të kuqe janë të etë. Në qovë se këtë e thjeshtojmë, me 4, do të kemi se gjasat në qesën B janë 2 të pesta. Për të parë cilën ose për të zgjedhur, për të parë se cilën në qese duhet të zgjedhë, drita, ne do t'i krasojmë thjesat 4 të 9 dhe 2 të 5 të. Dhe si që shohim, nga rezultati i gjasës, se shanset më të mëdhaja janë në qesen A. Pse janë në qesen A? Sepse në qesen A mundësit janë më të mëdhaja që drita të zgjithë të zxedh të kuqe. Kjo ishte e që përgatitëm për rezultatet të cilat reciprokisht përja shtohet. Mësimin në liber e keni në faqe 274 dhe 275. Për ushtrime mund të mërni dhe tyra 2 dhe 3 në faqe 275. Unë ju falenderoj për vëmendin, ju dëshiroj suksese dhe miru pafshim në prezentim.